Po, po dhe ne na kam shok, thë shumë. Në njof me vite, më por se kam lagje. Biles dje e takova Visin. A thot për nea bokseri? I kam si vlezër, thot. I kam dhe unë shumë shok, o vaj, shumë shok, jo kështu, shumë shok. Tani se rast tjetër me dashkë. Kush? Tani, thot, unë se njoh kush është Tani. ma. Po thot dikush tjetër. Tani është më i madh, pa është burrë, më unë jam kalama para tit më burrë. Në është me kallu kësaj po lef, mos i përmend se jam burrë, s'du të përmenden këtu, se i njoh unë ata. Janë me kallu kësaj, kam shok nipat e vet, i njoh vlla ata kështu, jam i Po unë se vogël. njoh, po vlla. Jam i vogël, e burrë, se ata janë moshë e madhe, nuk janë mosha ime, janë burra. Lek, Jam mo, kangër. share, follow, yeah, bye bye. Again. Ty kashi, bëj xhire nga Lushnja. Kush thot? I kemi qenë gati ty për aksion, a Pablo. Jo, e komentoj atë. E kthej përgjigjen edhe atit. Sa vetëm katër ose. Le ato se u të rrollos kazaku. Jo, unë i kam miq e shokë, krejt. Qa janë, në Tiranë, rë, ku dush, shkoj haje, pi, njoh, se normal si na mirë, na dunë, rë. Po ishe çun i mirë ati babale, i bo ven vetës, në çdo ven, rë. Se di o glok. Po, rë. Po çuna mos filloni tash gjithmonë emra ju për njëra tjetra, se ka dhe Jo, njerëz. jo, që Leo po ti babale, Leo vlla mos Po vlla, përmend ka emrin, njerëz që me vërtet s'duhet i përmend emrin. Jo, ma burr, si na përmend asaj. Po mos e njoh fare për shembull. Po, Dhe përmend, po ta njohësh ti vetë personalisht Po keni përmend. vetë, ato vlla, ke vlla që më përmend emrin. Se ti ke edhe mund të kesh edhe njerëz me probleme, o vlla. Mos përmend emra kot. Po vlla im, kur të po të kesh në një që e kesh shok ti, pyet s'është problem për këtë dush, s'ka gjë. Po që ta kesh shok ti, po nëse se njeh as ti, s'ka. Ne mos e futni E shoqërojnë keshin, e shoqërojnë keshin çuna të vejë atje si mbret thot Pablo. S'ma mena se vjen, nuk vjen apo. E du vetëm, Sa t'jenë e çuna, du sa t'jenë vetëm. çuna atje në qarkullim të zak, vjen. O jo të motë, Hajde o pra po e babale, pres Nikël. o babale, i kam kon dy ditë A të vjen këne nga para. fushkruja o keshër? Të uan fushkruje ku dush. Okej, hajde. Kam, Ti si fushkruje valla. o, a, Kam marrë shtëpi me qira, jam bo banor fushkruje. i kam të shokan, Ore, i kam vjen të dhe s'ka shok pjellë modhe nga prekje ty. Fushkruje o kozak, se s'po ja u përmeni emrin, do super kardera, i njeh edhe Ma. ti shumë mirë. Ah, po i njoh edhe unë, okej. I njeh edhe ti shumë mirë, s'po ja u përmeni emrin se fikesh mrapa. Ora, unë jam bo banor Po zarrenë, Marrë shtëpi. Fikesh Jam mrapa. me qira, po jam banor. Fikesh o kozak. E jam si banor. Unë nuk fikem, se unë i kam shok e mik. Mos fikesh Çfarë është kjo gjë? Thank you. Jo, bye. Është duar të keshi tek pull me glokun. Si dhe këte nga Vlora, thot njëri. Apo vjen Po, Vlora? një çik? në Vlorë, në Vlorë kam mafin Po në atë Vlorë. na dhia, pse ta çojmë më larg ne? Pse re çka ka aq vetë do në Vlorë, se s'po të kuptoj unë. E marr Lalen Zigur. Alo, si kalove Lala Zigur, a jemi, a jemi në Vlorë ta pimi kafe. Ziguri ka hallet e veta, Ka nuk hënça ka me ju cisat. Ziguri. Halli mas. Ka punë tjera Ziguri, sa tipa kam në TikTok. Që një shok i Në merret me ju babalës, Ziguri. që një shok i babalës. Jo, Kozak se rob të shtëpisë. Se është vetëm le gjë ziguri një po se ti s'ke vetëm ziguri aty të keqen vllai. Një shok i babalës i merr në menje për me. Mos po të them babale në bishë, ti shokun babalës, thot, po s'ke punë me babale, unë them ti. O, merr në menje, shokun okej. babalës, po vlla, Okej, ti, or, ti. Kam mafjen në Vlorë. E, kari, më falë ti, si që është kjo kote që të thënë një fjale. O Kozak, shkoj ku do në Shqiptari. Nuk ma, o vaj, a ka mundësi të vish vetëm, or, le të vish me 50 veta. Dvi vetëm o Kozak edhe se mos të flas. Hajde nesër, nisu. Po je qerë ti o Kozak para meje, me të ardhën ty. Dush më ardhë ti e këtë gjati, atë është unë këtë ty. Je qerë ti. Ma mena se vjeti. Me rëp shpi ajde ti dhe e shof, e shef aty. Po hajde ti pari. Po je qerr, po nuk shkoj unë të Jam qerr. Pra të vi unë. Qerr, po. Ti pa Shumë i vogël ti më ardhën nga Lijas për ty. Isha ta tregova shtar live ku isha para dy ditësh. Ore në gjo, o ti papale, ma vdekshën është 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 trem kot se unë e kam thirr pa të keq më për kokë familjes, i thash ja ku jetë vit mas. Po trem unë o kozak mos më bë me shatë të ka femna. Ku më hak kari mu, o pam. Ku më hak kari mu mu trem, mos e përmend tremin, bë shaka sa dush. Ej, mos më thuj qerr se do të themi gjë qerr dhe unë, po i qerr tjetër që do mërzitesh pastaj. Po më the edhe një herë. Unë unë po të paralajmëroj. Më the Po dy mos herë, më tre thuj herë. mu hajde ti te unë. Ti je Po më i vlla. vogël se unë. Një, okej, jam i vogël. A ka mundësi të vi të marri shoferi im? Si zotni Ja, si po edhe nuk jam, nuk jam mësu unë me shofera personal. Ore, Po vllajm, ka mundësi të vi që jo qerri im, shoferi. Të marri si ku je o vllaj, vetëm ku vetëm ku je. Të vjen ai. Hap syt, shikoje, Hip makinë dhe hajde. Po me ty, me ty jam ka vi, më se si jene i fort o burë, si Po ty. vllajm, u ti hajde shiko. Ti rri unë nuk 4 jam i orë fort. para dite me Unë- unë nuk- bythshima në live. Unë nuk kam thënë në herë që Po bish, o vlla, unë nuk kam thënë në herë që jam i fort. Po unë do të çoj me i vend shumë të fort ty. Kjo është ndryshimi. Dhe funit i kam. Po po vale, rrimë të Na rrujti, A Eduard, Eduard Kukës. O s'e ka marrë kari, Eduard vazhdo Kukës. bjej mi i fylli, mi i birë fyllit, se s'e ka marrë kari, po. Shikoj në për vend, vlla, jo, jo, nuk jam mirë këtu. Ka do vish në Kukës o plak. Jo, jo, hajde. Hajde, hajde. Në Kukës nuk shkoj dot. Ai koha, hajde këtu, vlla, hajde ti, vlla, kush do. Ti të dhe në Tepelenë, Po s'mande fare. Rri dhe çika ti baba. Në vend vetin, A kalova. e dhihet. Në Kastilja Tepelenë jam e kam po, pa, sa nxeh. ti për atë se sa shpis ka kanë paranoja. Lena Kukës Lija. nuk deri gjallë. Po shpun kam unë shkun Kukës, o bir. Unë shkoj në Kukës, hajde pi e iki, shpun kam në bërë. Jo, le funit se do ikë, pse vati vonë për zoti. O Këshmani, do rrish pak tek e tek, apo s'ta ma. Bësh debat. S'kemi një zero për zotin po po. bla. Ta natën e gatë, sa të dushti. Dakor, dakor. Iko babale pra. Unë s'du me nej, do, bro, du me bë nej lojë, nuk du me nej. Ah, mi bëjmë dhe lojën, e, hape lojën. S'du me mu marrë me ty. E, ikni natën e mirë. Natën, natën, Natën. okej. Ka e ka shkoj, bale? Ciao, natën. Jo, jam të mbyllë zemra. Pse? Po që, burr tash ju po thot njëri hajde ndej njëri hajde këtej ato ato ikni. Karin pjellë pra me kozakun, qia motë. Hajde në Ma gjepilla bet është te kari. Kozaku, thot Klevis Çela. Klevis Çela thot thoj Kozaku të vinë gjepilla. Allah, unë po them, do ta A dëgjonere, o Kozak. Hmm. Në gjepilla thot Koz ai Klevisi, thoj të vi. Po do të na bësh nder, vlla, na fut Levis Çelën live. O Klevis Po hajde, do. hajde futun live. Po do që të bësh Zoti rekord. Çela hajde. Të vazbojnë zoti Çela, e mësu me mu se unë ta njeki. Ai Shive thot zoti Çela. direkt. Hajde në gjepilla thot. Nuk e kam shok Çelën, nuk e kam vllar. E ki vlla, a? Po, po, vlla TikToku. Pse je kaq kaq i keq, e kam vlla TikToku. Pse si respekton njerëz, mor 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 intrigant. Intrigant i lezetshëm. Në ore, tani e kam pa shaka, për te shakave, do Po vish i tani ka kozak se na rrujte këhin me këtë, a do vish, a do vish. Gjithë natën. e O, Albani. Ku je o besprem? O, po. Jeni babale, jepi ujë balena, zotë, leni hallin. Je Ja, ja, pas balena po ke si qitë humbe edhe lojën detin. di nuk dole nga nuk dole nga nuk dole nga loja shak. Kam, kam një minutë e gjysë që jam këtu në live. Isha t'ja u dhënë një informacion, në fakt pak e bëna edhe për audiencë edhe për mua. Adrin. Po të më fut. Why you do this all the time, Adri? 99.999 e kanë arrestuar atë shokun e Amerikës. Kare. Qinër. Më sinër, ti kisha të fol për 25 minuta shumë. 20 Pse e kanë minuta. arrestu? Vision, veç isha të fol në kamerë, se kishte dalë prapë të shohë që shtu, e të fol me me ulë burr, mos mos, o shia rëp. Edhe ju shku në policë kë shtëpia, po i kam po me sytë e mi, se mos t'i kisha po, nuk kisha dalë me fol. Po i kam po me sytë e mi. Tash se për çka i kanë shku? A i kanë shku se ja ka shu, ja ka shu kush? A i kanë shku për armën se vetë a shit që kanë për lojë? A po që ishin polici kanë po me sytë mi. Tash si për çka? La Moisia arrestato. Si të rrish të shash njerëzit dhe ore minutë edhe ti Bishe po të shash njerëzit Alban pa lidhje me i ra njerëzve në qafë, Nuk nuk është bëhet mirë. nuk bëhet kjo punë. Nuk bëhet kjo punë, po çfarë të boja i shkreti ose është mes Amerikës se O çfarë vlla, të boja. na ngjajmë si ku mrojmë Semin o vllai, po me rob shtëpie tani me thënë të vërtetën na ka respektu Semi o vlla, si mos ta mrojmë o vllai. Edhe me pas gabim duhet me e mbrojt o vlla, po Semi s'ka gabim o Që, vlla. ore nuk ka lidhje edhe me pas gabim duhet me mbrojt. Lidhje ka që tash tjetri kur çan ai në hënd ti kin, e kupton? Nuk sa tjetri në telefoni o vlla, edhe mbrapa gardhit. Dhe ila aty përball, kur do takosh? Po çka ke për të thënë, të janë sy. Në rëp të habitar. Mos të kisha po vetë me sytë e mi, do kisha thënë atë tallë karin me mua, kupton? Po, nga që i pash vetë, për zonë. Bile Gjithë të ata që zihen me Semi, me Semi vën në burg. Po atë zihem unë jam me Semi mos e dal nga burgu. Ore, se vetë e shit shumë live, e të kërcënuar, e varet, nuk i dihet, po, sha lidhe ka. La fama ka pasoja. Shkurt më beti, a i nështë nesër mas nesër delem shorë, se që të që të dështy me dalë me foljen lesh e presh, po. Unë e tham të i rëbi të i se din për shembull, i familjara, i zhjon, i sen, se ja kanë hek telefonin punë sekondash. I rënë shumë e shkruajta. Veç më tha policia se e mylli direkt mbrapa. Qa ishte live-a? Ora ishte në telefon, ka qenë live, u fut me mu, a kupton? E mylli live-in, mori në telefon, që më kishte rënë telefoni që herë. Unë pata punët e mia, edhe e mora mbrapa hamër dagu, i thash, Qa zotin i të bon, prap thash të u kape të u bon, jo, tha, jo, po, të bon mua betë që shto. 34 rënjat. Dhe shkoj e dera, tong, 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 i folën për t'i folë këti, mas dere, po unë se kuptova se qa, kusha. Po ky kuptoj se janë policë. E mori telefonin direkt, shkoj ke dera. What's going on? Çka ka ndodhur? S'di çka drejtë një tha kështu në anglisht, se s'marr vesh, ha. Edhe veç se e, i pa është për t'i pa, a kupton? A, ne, mylli telefonin i thash, qa, qa ndodhi policia, leshi, preshi, dy tre mesazhe, Ore, po më thonë këtu që është, është Halloween, është Halloweeni. Mos kam bërë la skena, la skena. La skema. Skena, më, qa lidhe ka skena i pash me sytë e mi, o, babale. Po s'ka, nuk ka mundësi se fiks po thot njëri këtu, po dhe unë po them nuk ka mundësi që policia të vitë preki ty telefonin direkt me dorë. Policia s'troket e dera u Albana. Policia të shqyen derën. Po s'ka bo krim ajo dagu. Qa është re? Po S'ka deri bo policia te krim shtëpia. për shqy derën. Po deri policia te shtëpia për armë, Po sikur jo, se i kanë shku edhe herë tjetër. Nështë e Jo, kanë se në shku për Amerikë zhurmë, flitet valla. ndryshe ti babale, vllai. Nuk është si në Angli, jo bro. Mi sa i kanë ligjet e. Bo ti e burr, ti ke net me i kacu. Po shoku, muhabeti është këtu vëllai im, që Po ti policia e pal kë, i fal, bone ti për dike ti për ligjet. Ti s'di fjalë anglisht, dike ti për ligjet. Anglia, Po Amerika e për kanë zhurmë ligjet nuk e të arrestojnë për zhurmë, më shoku. Flasin aty i herë njëra tjetër, s'ta marrin telefonin në dorë. Normale, burr. Thonë o vlla mbyll telefonin, nuk ka më një telefon ashtu në dorë. Ata kur të vinë ashtu Komenton, të ban ma. shtrim tok, nuk ka të rrinë aty jashtë derës, shkrin derën, marrin pozicione, e hy Se di jo dagu, me që të i ardhmen pash, po bllokojnë komplet zonën. Ti shmoni morën kutja. që ishin policë, unë i pash erdi, se unë A di mi do mi presisht, policë profesor. të siguritin e. Rrezidhëm. Po armën e ka me leje ma jo o ti Rajs. Albana. bro. Komento. Rrasë se kuptova. Ha? Armën e ka me leje jo vlla. Po, vlla, i zona, sup, jam të supozu, unë mund të ketë shumë gjana që i kanë shku, o vlla. O vlla, Se po thënë veç për armën, O, vlla, nuk ja ketë shu njeri. o vlla, ato të morin leje me hy mre në shtëpi. Po i le ti me hy mre në shtëpi, ato hynë edhe të morin pyetje. Ato i ka, Mojsia i ka lënë me hy në shtëpi. Hajde se s'ka mas i gjë, armën e ka me leje. Edhe kanë hy në shtëpi, e kanë marrë në pyetje, pale qa pyetje është du me marrë. Mund t'jetë edhe ajo si e nxjerr hekrin live, mund të qëndrojnë shumë gjona. Unë se besoj se janë për hekrin, Po po pra, po e zonë si ti shembull. IM-ja. Pa- Ajo është pa ideja, ta po them edhe mandat, unë ato, që pa Kur i kanë mandat, vajtur, ka thonë që me pa telefon në dorë. mandat Kur i vënë si gjykate, njerëz ata që i bien Po derës. zakonisht në Angli Po ta edhe marrin në telefonin Amerikë në e dorë, morin apo them. mandatin. E morin Ta po them. mandatin kështu. Kurse po të kthim për gjëra të rrezikshme, ta shqyejnë derën, e kupton? O jepi, të zoti shok. Thot njoni e kam kushëri e kanë marrë për shantazh online. Po pra, këtë po them për shantazh online, ja kanë marrë Pa jo, e për shanë, kushërini, Jo, ku unë s'kan çfarë gjuaj, bëjnë për atë. ku unë gjuaj me tarë, vlla, sa ti po në S'ku gjoj më telefon, tek, ky ka qenë telefon më përpara. Nëse valla i leshte më tash. Ma bet këtë, burr. O Titan, fiks është ajo bro, po jo hape derën, ato të marrin pyetje, të marrin edhe telefonin, ta hekin prej dore, të thojnë leq aty telefonin, flasim ne, atëherë merr telefonin. Ra në burg Moisia rot i bëjnë shumë dëm burg. Po shoku s'ta marrin telefonin nga dora, të thon vetë ule telefonin. Pa tjetër pra shta thash. Kam bo denoncime o bishe në Amerikë. Po të bojnë vëlla njerëzit Jo. dhe në Amerikë denoncimin, pse çfarë kujton ti, do të merrem me ty. Po, po. Sha njërin, sha tjetrin, sha njërin, sha tjetrin, në shok, avash një. Ora s'ka lidhje. Intriga ai, nuk ka intriga ky, lidhje, intriga ai, valla, intriga se ky. Prit, o, Amerika, Po, po, Amerika të kot, Ule Mirush tu. Burgaj o vajnë gjok këtu. Mirush Burgaj, nënë modrë, unë nuk e njoh, të ke muhabet, vajnë e vetë e kam shumë shok me rob shtëpie, gosti. E kam shumë shok, kam shumë respekt për vajnë e vetë, respekt të veçantë, se është, Normal. për mua është number one, vlla, tani nuk Po e di. vlla, po dika është edhe i unë e mirë njoh për Gostin dhe kam shumë respekt për Gostin, si për Gostin, Të dy si janë të për mirë, Mirushin. vlla. Gostin, edhe Tani, o vlla, gjë dhe Du të them, Mirush Burga Ne në nesër, vaj, masë nuk e- nesër do dalim më si do na shaj, po unë them i gjë shoku im. Po le vetë Unë na edhe në qoftë se shaj. kam problem. Por e, që do shaj do shaj po nesër. Unë në qoftë se edhe kam problem, për shembull me një që unë kam nejtë, e kupton, edhe ka ardhur këtu, ka ndihmuar apo ka ka suportuar vlla. Nuk do Po. të dal aty ta shaj apo të bërtas apo të bëj. Po zuro me me keshin për shembull, mund të zihem privat o vlla, e kupton? Nuk do të dal tash aty e dal bërtas dhe marri vetë gjithë biletin e njëra tjetra, e kupton se si e, po se se ke pas ku shokët e o vlla. Unë ndru ora, o ti babala. Po, uh -huh. ora një prap. Ora 2 ore. Po pra të ku vajti një prap. Dy pra. 2 prapë nga 3 që janë rëpë. O hello. Mm, Sa. Si arab kush rri një orë tash i vari ka. Ato ra, ato ra më si jam burg, e s'po habitesh, po habitesh për orën, e shive mu. Ora 3, është ndru ora. Edhe në gjo ti, o ti Alban, o ti babale, më falë vëlla, vetëm një sekundë. Unë di, Te unë Po është të një doja me shumë. thënë, po që Unë ne nuk e- problem, nuk kam ne problem muhabet me serioz, këtë kam vazhdo. ta kthej për Shqipëri. ej, nuk e, nuk kam muhabet me këtë Mirushin, as më ka supertu në herë, a kupton dhe nuk kam pse mi u servilor, se nuk Ore, ka lidhje. as mos më ka Po e suportuar. ka respektu atë lloj tipi, o daku i ka gjujt miliona e As mos më ka miliard. respektu, po As duket unë. robi s'ka nevojë. Unë kam pas keq kuptim me Mirushin, po është ka qenë thjesht keq kuptim në anën tij se nuk kam pas pratë për atë, e kupton? Po E djalë gjithsesi tim prapë kena sqaruar më bet. Po që nuk kesh valla, me sa kam pa unë Mirushi rri punë të vetë burri vetë, apo Edhe unë kam Mirushi pas është keq këput fare kuptim në me njerëz ato këtu valla shqiptarë s'fut pa lidhje, më as në po për live Mirushi as është gjë burri njëra tjetra, kupton, nuk vetëm veç tek ai ka ne, vetëm O mos i janë ne, gjithmonë ajo bro, o bro, gjithmonë se nga fillimi e njoh, gjithmonë ka nejt me njerëz si ka pas qef vet, nuk o përzi me asnjë gjë Mirushi. S'është përzi, jo, s'është Po përzi. pra, Lala Mirush është djalë kampion o bro. Karder është. Kështu që nuk Rëtë ore, shpirt, është muhabeti djalë këtu, valla, kampion. ndonjëherë që qeni qeni që ushqen ta dorën, e kupton vllai dot? O vaj, duhen respektu këta njerëz më babale, se këta e kanë maj TikTokun gjallë. Si, po si e respekton ti? Kush? Si e respekton atë njeriu ti? Kë? Si e respekton? Sa të po po vjen. Kush? Ti ore, si e respekton Jo, atë për njeriu? respekt është ky. Ne i dalim krah, e mbrojmë. Jo, respekti është këtu vëlla, dhe mos i dalësh krah, ti s'ka lidhje fare, respekti është që shoku im, jo vetëm atë, po njeri që Okej. e shef që nuk e shef që shan njerëz që e kanë respektuar dhe e kanë ndihmuar, kupton? Ti, unë, edhe të gjithë të me radhë, s'duhet futesh fare me me të, zero. Zero, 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 zero. Futem mo, s'u kam pas fut më atë në. E kupton? Ky është respekti. Ju që unë kështu o vlla, që ti jesh burru tamam me kem tok. Po të shohësh njerëz që shajnë njërin anë njërin këtej, mos u fut fare, lëri jashtë loje. Po, Lëri jashtë loje o vlla. Po. Po nuk është më grupi i bashkuar mo ti babale, këtu të shesin për i Po s'është i bashkuar me Kozak se ti ikën futesh me Beshira për shembull, e kupton? Po le unë se unë jam fut gjithë jetën me ta, o babale. Ti nuk rri me ne o vlla. Ti s'do të rrish me ne. Pse unë kesh rri gjithmonë? O, vllai. O Olci vjen gjithmonë. O, vllai, Giovanna unë- vjen. Unë o ti E tjerë babale, të më radhë ta rri me ngjoj ne, o se ka. vlla. Unë këta i kam fut për herë këta tipa dhe në Instagram. Tallja Karin, a kupton? I do. Po da, Po, kokën e i fut një herë kaq e bës, jo për ditë, o, vlla. Muhabeti bë bë bale. Burri huj kesh ta fut lloj lloj bill shku me down si thet tash. Po ma kare, ata po i fusin me atë të Ky fut për me mbaj audiencën gomë. Po valla, doni ma vetë dash ma vetë tamam, doni dash ma vetë tamam burra. Ma vetë burra është po të bëj unë, valla dhe nëse ti Alban, edhe unë, jo vetëm ti, e shef dikë që shan njerëz kot pa lidhje, një dhe pa Po, një kjo, po. që Kjo që e e ka në majt, rregull, në a këtë ke kupton? drejt. O shok, nuk e, valla, kur ai ai pret bes atë po ty nesër pas nesër. Me më mirë e kuptoja burr, po. Jo, jo, o vllai, për këtë që thu ti, t'japi dorën dhe nuk ka asnjë lloj kundërshtimi ç'a me të thënë, vlla, nuk ka. Si që ne na vinë sa na thon shok, futem me njerëz anë ne, pastaj kur futemi ne me njerëzit që ata janë zën, na thon po ti ç'ne me këtë, kurse unë kurrë Po s'kam vlla, thënë njeri. edhe unë ja kam pas Se unë i kam marrë parë pra disa në njerëz fillim, këtu po që ti rrinë për babale. shembull me mu, janë fut me Por i dikë kena për shembull që katalule, unë jam o zën. kesh. Unë s'kam Edhe thënë unë e kam kurrë, pas valla, majt kurrë. krahun e ti babale, po asnjëri Asnjëri s'ka s'i kam thënë. thënë, asnjëri nuk i kam thënë jetën time që pse u futem me atë, pse u futem me këtë. valla. Njerëzit e din vetëm me ka futen edhe bëjnë çfarë duan, a kupton? Kështu që profesori më për shembull tha ti do valla, pse ti e fut me Rezartin? Unë i thosha profesorit tash Kozaku nxirë ja ka provë dhe marr më thasha krahun mu dhe- profesorit ne ka provë 24 orë. E kupton dhe prapë se kam thënë, se kam thënë e herë. Pse ç'a tha profesori? Më tha pse që hapet i loj me njerin këtu. A ti se pash kemi qenë me atë Rezartin. Unë s'u kundërpërgjigja, o shok, se s'kisha pse kundërpërgjigja, e kupton? E lash ta kupton dhe vetë. Edhe i është futur para meje. Edhe prap, unë e kam mbajt, s'kam futur, kupton, para se më futi dikush aty dhe hajt më varikari. Të futa unë o vlla. Po pra. Të futa unë o Edhe vlla. pra atë, po të me shumë e shumë Po njerëz. çali o babale, tani dhe Olsi për shembull, ka qenë shoku im i Klevios, ka hy për shembull me njerëz që na shanin ne në atë kohë dhe as unë si kam thënë ndonjë gjë Olsit as Klevios. Ç'i them unë Olsit, i hyle ty me këtë doj Po marrë karë. blok. S'ke ja, këta janë muhabete vare, o vlla, këtu në TikTok o bishe, tani këto ka TikToku o vlla, do s'do ti rë. Po mër po, TikToku ka këto, po po mbajnë rregull këto për shembull këta 10 veta që futen live, mësojnë të Ora, tjerët po se si këta bëjnë më s'mbajnë, gabimet. Babale rregull, asnjëri rregull. burse. Po mbajnë Ti, rregull. Kanë gjithë Këta të inati tjerët- njëri tjetrin, o vlla, ai ka Po inat, Rozak, po ky mbajtë ka rregull inat, ti, atë. unë, Keshi, Albani, gjithë njerëzit që luajnë këtu, një person që shan do ngelet vetëm. Do s'do, s'ka ku të vejë, s'ka ku të përplaset. S'ka ku të përplaset. o vllai. Kozaku e futi pari atë që shan. Është njësoj sikur jemi ne tani, Po, valla jemi ti 50 futa veta, 15 veta dhe lozim lozim kalçeta ditë për Ti ditë. pra audiencë. Qa Mirë, kanë po një bërë? ditë- Kanë fut atë bythqim, do i fut prap, i kanë fut, do i fus derisa të kem frym. Qa lidhe, le të jetë Shumë qa mirë o doj. vlla, ti jeton për audiencë o shok. Po më vlla, unë jam showman, ku ma kari mu qa bën ai më burr. Exactly. Që ta po të them atë që e ke, po ta Se them. si thu tjerëve ti që kanë bë gjëra tjera këto, Me apo ty s'to ma ka pyet, po ke muhabet frikë. o shok, s'ka Ha? muhabet me Se si thu ty në tjerëve Me që ty kanë ka bë gjëra më të muhabet, o këqija vlla. në TikTok, apo s'to ma bytha. O vlla, mos më E, hap po, le. karin për ma të bukurin, o Po, po. Kozak, po me ty ka muhabet, se rruj karin për ma të bukurin. Mos fal kështu e burr, mos i provoko Po se njerëz. rruj karin për ma të bukurin, po të them, edhe jerë. Jashtë gjënë. Edhe mos i provoko. po. Unë s'di pre provokimit ma kari për ma të S'di bukurin. në unë, s'di më shumë se Po të them ty se me ty ka muhabet. Ruju Ti qa flet. vdes për audiencë. Ruju qa flet. Ose rruj karin his. Karin nga zbolet si rruj. Vazhdo pushka tof të boft. Pushka top mu bofte. Po si rrum s'ka të pagu. Hapsi. Qa po atë fjalë, qa ke për Kozavin, do po Dhe po si ne pak se na bllokojnë live-in e plak. sa minuta do e mbash. Kemi mujt me minuta do të. Më kozak, ti je memja parë Aleksandr Mejda. so bro. Ti veç për audiencë jeton. A rëm shpi Edhe jo, po ma. ta them këtu në sy. Apo i do të fol për të, se s'e kuptova. Se rruj, që ta his. Do të jena të saktë. Sa ja, e shtrun vetëm unë e të O, shpen këtë se, o, rrafal. o, budalla, unë po ta them, s'ma e struj, unë po ta them Kaq doja, vetëm sa me ta heqi çik trunin me, me të O, mërzit. s'ma kari, unë po... Or ta kari, ti, ta kari shumë ti. Me rob shpi mu s'ma kari. Po lejë kesh se që të pon ka këtë dreshëm. O vllaj, ma ishim të fol për muhabet burrash, ish të fol babalja. Ky o i pari që i fut, ato që shajnë, ato Po që... bishe edhe i herë po ta shpjegoj, o vllai, unë jam shumë Unë e rri me vllai, unë nuk jam 80 gangster. Që jam në njoni në i burr që kam një 2-3 vrasje Pre, burri o, ti, o showman. Unë jam showman, o vllai, unë me këtë punë ai buk, e kam O, Zak, punën. një sekond, pore, po ke drejtë. Ashtu dëgjoj pra se- pranoj. Apo flisë ti the që ta respektojmë këtë burr? Kë? A the ti? Për Mirushin, pra. Po duhet me respektu çuna Po tamam. mirë, dhe unë të thash, me respektu atë shoku im, nuk e nevojë fare ta mbrosh ti, apo ti dalësh krah, se shyqyr Zotit ai është shnosh e mirë është Ka vet. dhe, po, po, mër, po. Respekti jo që ose është, po largohu nga njerëzit që shajnë, e kupto veti. Bravo, bravo. Jo, atë ke drejtë. Nuk është kvesh të respekt më t'i bosh aty, do plak. Po, po. Aty dhe shumë tjerëve, e kupton. Ajo është e vërtetë datë. Dhe gjanë që ona për më shumë të bëna, hi goni një prej TikTokut. Qa thua? Ka, ka informacione ky? Rob, me thënë drejtën Alban për mos ka qenë e herë. Tamam, rap të ti babale për mos fol më rap të shtëpisë, se na m- sikur ca doja me thonë e mor. Mirë, mirë, Rob, mos është fol le, është le, burë, se në kapin me me këtu, a punë muti, mas. Po të kapin për çfarë dunë valla, shali dhe ka valla. Do në objekt bisede, burë. Unë më përpara e fut për herë me atë, edhe jo muhabeti me mua pa lidhje, e kupton? U rregullu prap çfarë lidhje ka, po prap për mos ka qenë edhe s'u futem më me atë, e kupton? Dakord. Nuk është se kam gjë me atë, o shok. E bëj çfarë do ka jetën e vet. Përfunimi i pyetjes. O, ti ke shmoni do të the përgjigje, pastaj unë këtë e kam punë, është si me ardh njëri te hoteli që është pederast, nuk e fut mrena në hotel ti? S'kam Ti. hotel, vlla. Po të kishe. Po mërë të hy në hotel. Edhe unë kështu e kam bishe. Nuk tregon e kur vjen te hoteli valla, thot, thot jam jam burr Po tamam. vllai, po ky është me fustan, pra s'është me letra. Ka atë. Certifikatën. Kur nxjerr pasaportën në hoteli thot jam burri. Ja kërkon ai bisha me regjistru. Ej, o ti Alban, po kur e kanë kap, sa orë ka? Orë vëllai gjysë orë orë të shok që është të fol me ta në telefon, a, a kupton? Po po çaj që të fol me të ti? Unë s'kam pas fol për vete vëlla, me të thënë drejtën e shpirtit s'kam pas fol me ta. E kupton. Ka 3 ditë që kam filluar, e kam marr bile e kam bllok. E kupton? E kam marrë me një numër italian, se kam huaj numër italian nga që jam në Itali. Edhe u detyrova me e marrë me qëtë numër për mu lidh me ta, mi thanë stop. I herë u futa për mos më përmenë, se më përmenë të mu. Edhe i thash, më le vëllai se kam hallet e mia. Edhe kështu ngela në kontakt me ta. Pastaj ngela të fol edhe për çunat për këtë. E kupton, si për Mirushin, si për Semin, si edhe për Xhijën, e për tjerë, për tjerë, lëne më thet, thash, je të shkatru Po vetë, kanë në ka, shto ka pe muhabete. lajmin, Mojsia arrestohet në Amerikë, ka pe Edhe lajmin. të bësh shto muhabete, i kanë të muhabete, se unë mi kishte ra telefonin e 2-3 herë, unë se kam gjuhë, Kanë valla, se arrestu isha, djalin. isha për punë të mia, kur erdha në shtëpi e pashë e mora në telefon ishte në live, të marr për pak, tha. Po E valla, unë se mbylli harroj, live. se harroj asnjërit burgun, isha valerim shpejt, po që të mësoj nga gabimet, të mësoj nga gabimet, rrimë kam tok. Jo, nga Njerëzit gabimet shoku do të im, lirim njerëzit shpejt, shoku po im edhe ne, mësoj nga gabimet. o Alban, edhe ne nuk kena ka ditë që edhe ne nuk kemi gifte, e kupton shokun tat? Ne nuk jemi këtu vetëm për gifte. Nesër pas nesër këtu në fund fare, me thënë drejtën, nesër pas nesër të gjithë do ikim dhe këtu të ngelet fytyra, s'ngelet asgjë tjetër. Normal. A kupton? Ç'a të bëj leku, të qifsha lekun. S'bën leku njeri o shok. Leku si leku, Jo, ke sot për sot, Që në është thjesht është i drejtë i si Leku që thotë Jo, sot jo, është thjesht jo, jo. është thjesht mirëqenie o shoku im se njeri s'bën leku ty, as respektin se fton me lekë. Përfundime, përfundimi shton veç Kozako do t'ju bën shefin me shembull po. Dhe rap sot fest Kozaku. Shefi, s'ma është bëmër me ram burg, po me i ardh pak men të bishe tani mos i qira, pse nuk shahet ashtu bu. Jo, aty ko, o, Po, kazi. a për burg Shahet burri një që huj, ka dhënë buk, okej, shahet njëri që se njef e kështu. Ora, po për shajm të Që fal ka tash dhënë 3 buk, ditë unë po. me ta. Për shajm të fal tash 3 ditë unë me ta. më. Vaj, nuk shkon në burg, se tani shaj, okej. Të shkau goja, unë dheve një moment, bone, po jo me i qirë rap me vazhdu 3-4 ditë. bu. S'di gjë se. Në gjë tjetër se Edhe unë një Po, Gabim, Edhe unë gabim, jam shumë me, me gabim. menimin e babalës jam edhe unë. Po vaj. Dela i thot njëri, se është me FBI-n. Po, po. Po, po, FBI. Ta tregoj unë FBI-n. Ta shoh se ka i Para shumë kush këtu në është edhe se beson, ho. Shumë kush. E, Po ky Kozaku e shali Gjesi në momentin më të keq të jetës dhe babale ju thoni për atë. Gjesi nuk është pjesa jonë të keqen ndaj. Gjesi shishir shishir. Gjesi shoku im për shembull, këshira e fatkeqësia, gjynaf, di dhe mohabet, po që nuk është pjesa jonë vëlla. S'ti kam, se njoh Gjesin fare kush është. Ju do thoni po është kështu për ashtu. Më rob shtëpi një ditë se kam bërë Big Brother. As këngë se kam gjunë herë. Vetëm çka kam gjunë këtu në live. E kupton? Po jo, ore, burr ma përmenin, ma shkujtën emrin e babalit, se se dije që i kishte ndodhur, unë kisha 4 orë live, ja. Asaj koke Tani, falur nuk po pritet ti, të pritet, po ti ai ka babale, dalë, ka unë dalë katër unë tani ditë rresht. kam 4 orë live. Ka 4 ditë Ku e rresht, di 5 unë ditë për rresht, shembull do çka aty ka do të ndodhur falen, tani falen, para falen, 3 falen, orë falen, që ju prapë jam shashe, çfarë live. bëj ky shkreti apo tash i kotë. burr. Po jo, se si Njeri na gaboj shtu në nash ne që e shajm. Ka, nuk Unë ka pastaj njerëz pa gabime këtij, po ti apo, babale, një minutë, them vetëm një gjë. Unë këtë tipi nuk është se e shajta atë ditë. Unë e kam pas sha për herë kur bite mua bete atë ditë e kam pas digjeneru, edhe Po, te do Bigu kursi. ku ka pas famën më të madhe, unë prapë i dilja kundra, se nuk e pëlqeja. Edhe atë ditë ma shkruajtën emrin, me dhe mua sa herë bite mua beti e thosha në një fjalë për të. A kupton? Po atë ditë nuk e dija më për kokë familjes. Se dija bus. O vlla, Kisha ti dhe bërë, problemi, problemi është Po unë i thashë më falë o ti babale, a kupton, nuk është se e zgjat. Se unë nuk është se e shalja, tash qa që i rob, tani fjalë është kjo se i qive rob, se kjo fjalë i del gjithë çunave e burrë, më të që i rob. Nejse, nejse. Normal ban, është arrestu apo jo më vaj? Qa po thuj më përse? Por e çuna nuk ka lidhje pse s'ka njerëz se s'ka asgjë, nuk ka asnjë njeri, edhe në kalama. Mos ka bëni skem vetë, bu. Mos mos boni, mos e boni kohë, asnjë kalama s'ke pse shan, o Po vlla. është polici Se në s'do derë asnjë ti, njeri, 4-5 Po, vetë. dhe mund me rob shtëpi, unë kam qenë Si ka thënë i i shokë vogël, ka vetë. pasaj njëri në motra. U ke Me rob shok shtëpie, polic atje me të ardhë me Nuk bo nuk skemë. nuk i ndua shok, s'më zgjidhte gjumi natën ere. E kupton, ka qenë jetë reale. Po ere. ja, unë e pash më Edhe ftyrë kam kap Jo, pas mos e rroba policie, Rob ka shtëpi, në kam kap Amerikë. pas 4 vjeç, kam bu, se i qimë, po rob i kanë lajme. Sa njerëz kot. Fol kot Po po. bëj gjëra, e, ka është Halloween, e kupton. Po kot Po jo. vaj, është vlla. Halloweeni, qa janë këto? Po të shifsha Halloween, në ti se e pash më ftyrë u zvert burri ujë. Qa Halloween. thonë? Po më nërë familje por. Më rob shtëpi. Jo, mos e, jo thash, a di pse thash, nga që shumë njerëz thonë me rob shtëpi që rrinë në Amerikë ka qenë fest. Po vlla, unë po të them vetëm një gjë. Tash jo unë jam të thënë 99.999999. E kanë put. Po se kanë Ha? put, e kanë put. Po se kanë put ke për, ke për ta parë në live për një orë a 2 orë çameti. Po se pe për një orë a 2 orë në live s'ke për ta parë. Po e pe për 2-3 ditë në live okay, po se pe për 2-3 ditë rëp të motrën e kanë put. E kanë këpot. Motër, put. Tash shefi Po sa më i bona me e lidha. Për të budallu. Unë jam të thaj, të më thënë e thuj të rrajnë, bu. Po pra, Në qoftë se kanë arrestu s'del deri të hënës se janë mbyllur dhe fundjavë. Pastaj nëse kanë qenë mbyllur në fundjavë ata shkrepe nuk të vinë policët të dera, pra i bie se kanë qenë mbyllur, ç'ne pas kanë vajtë ka kap Mesin ata. Kështu që i bie që Albani me gjithë Mesin po na bën intrigët. Bravo, babali, ke fitu i në trishe. Tani këto janë Si të mbyllur skemat, ti të s'ka marr, tjera. të marr vesh komentet ti si të mbyllur, si të mbyllur, se kuptoj. E, të shpi, dhe ta këtë, ja më të pse është zuni pe Albani se s'ta. Ore, ti mendoni se tallë mund për shtë mos ja shi motrën me. Tani nëse jo po them kështu, nëse një njeri, Unë rrë se di qa menoj, nëse o ti. policia Po si pas ka çka qenë policia mbyllur, që nuk- pushim si shit motrën piller. Ma kush është ai më që është e tha polici pushim. Sa shpejt përfundim. Policia nuk ka pushim o Alban, por që të marrësh de shkres nga gjykata, të shkosh të thysh derën në shtëpi. Evi thot po e kanë Po si ka arrestu. thënë kush derën, Ku e mos peti i Evi që kanë arrestu? O vllai, po nuk e ke Gjykata s'ka apo e dalë policia? video që është arrestuar burr. Po merr Donald Trumpin në telefon, Se apo za policia kanë çojë një video. Nuk del deri të hënës se s'punon gjykata. E në gjykatat, Do gjykatat. këtë bëni skema burr, do këtë bëni skema. Pjellje, s'kem, thot, unë i pash me sytë e mi, ja shi fsharët në pjellë, po në zi gjanë që apo i kot, kot më hapë ju thënë mu ma bisedu. Ai ishte live, thotë e mbylli vet nuk erdhi asnjë thot. La skema thonë. La, live-in e ka mbyll, o dak. Por s'kam se Po ku e bëj skemë, peti, unë bre? unë s'kam, unë s'kam po fol me ta, o ti, jim të rëzirë. Alban, sorry të marrë në telefon. E pas kanë nxjerrë jeta është shef, ar arrestohet i shumë kërkuar në Amerikë. Nëse gjykata, nëse E jeta është shef, nxjerrë lajmin, arrestohet Moisi Doda. Si thoshte nuk më hap rahat do baren. Kush thoshte? Mojsia, Gjoni meme. Thash, e alli i madh i ka marrë koka herë çunit. Tregova. Qa tregova Evi? I ka marrë koka herë çunit, thash, o vlla. I ka marrë koka era më. O e, me rob shpit, aj kokën, aj, hangi kokën. më. Shkreve. Send money. Po bra, Letion. Ma kanë kollajt mërë, Po, kush e po, ka edhe visin, numër, edhe kush e ka visin. numrin e telefonit se mund ta ketë Alban, në njëri që Arab, komunikon. Kush Jam e ka të numrin e dyshi o telefonit ta vllai. marrë. O, Alban. Hmm. Jam të dyshi për skem tek familja. I të dyshu për skem, pas jam kalamor në kazakë, po të shitër, me ka i të ngatru, i të ngatru me ka Jo, jo, mos e ka bë ai më burr, jo ti. Pa, Mos e i ka ka bë bë. ai ty që ta ashti. Okej. O vlla, unë për veten time, Pse i ka? ç'a i the o plak? Rëp shtëpi tash mos ka bë skem ai. vëlla. Çfarë bani mos tek familja? Albani e ka. Po Alban, Mos i po, pa po, tek dashje. familja, unë un nuk e thash për ty, mor, ty të kena shok, unë s'jam lëkë. Jo, mori ç'a s'kem në bëj të bëj shaka unë o plak. Jo, jo, thash mos e ka bë ai, o vllai, mos e ka bë ai dhe ti je shef. Unë tani në telefon, Albani, them 5 vetave, hajde merrni këtu ta shohësh ti në WhatsApp. Atëherë, nëse e ka bo ashtu Kozak Braçi, se mos Ase më po bë vërtet po më shumë. Nëse e ka bo ashtu bravo qoftë. Unë e kam po me sytë e mi dhe unë di ta dalloj Kozakun kur i ndron fytyrën seriozisht edhe kur i ndron kot. Po mi më vllai, po nga që të pyeta thash, në qoftë se e ke të sigurt që e kam Ai kap, di okay. të thanë, më duket si do bën skem, po unë s'kam fol me të Jo, vëlla, jo, jam një thash, o nga ata vllai, që jo ti janë skem, o vllai im, se je keq kuptu ç'a Po, them unë. Sa po e tha babali, edhe babali aty na bën. Thash, kema- mos ka bë Si jam skem unë. ai, se unë të shtëpia ime me dash ta bëj skem. Alban po bësh shaka unë zara, bësh shaka, po ç'a lidhje ka? O vlla, e dish muhabeti, muhabeti është bën ç'a dun. Edhe lirim shpejt i thej çunit, edhe inshallah kaq kaq i them. unë. Ka thjerë. Ah, man, thoj, edhe rregullo me shoqërinë se nuk është gjë e mirë. Sidomos kur prishesh me shoqërinë tënde, Po valla, si vret për shumë. Shqipëri, po e sollën në Shqipëri atë e bishe. Se nuk më vjen inat për shembull prishet E bëjnë një njeri që kam kalamari. dy ditë që e njoh edhe një njeri që ke kohë që Një në dy ditë e rrapin. jo. flet edhe bën. Ama Alban, more vesh gjë më. Unë kam edhe 32 vjet valla. E 28 vjet tjera. Me bë mi u kallzoj mesazh tash, sa po më erdhi Ba, atëherë. pale, nuk- Pa, nuk e- pa, e kuptova unë. Okej, po çka nuk e ke? për- Atë kam Nuk e shirë. përmend një mo ju. Nuk flihet se gjumë e për thoj shirë tu, motra në orën Për 1:20 ktheje, për të ktheje. natës ose Jo, 2:20 ose 3:20 sa i ke ti. Shkon me një, se kush më ka Mund të shkruar. rrihet, apo? Po qa, ha, qa u bë? Fal, ke qef kur them unë të qifsha motrën para se të flesh gjumë. Ha? Në rregull, të qifsha motrën. Po ha, lexoje se, se nuk e rrug karin ai bisha, po ha, lexoje. E, u, Ah, u, a dhe komentoj këtu amreti, se di unë kush është, a dhe komentoj. Jo se kam pa prit o blok. Po bisha po e deporton për këne, i bëjnë shumë, po, po e deportojnë. Po s'ma vjen ata deportojnë, po sa ish, s'ka vrarë rob, po si qitë rob. O XRP. What's up, brother? Vetëm po tha i bisha madh, vetëm ai e di. Vetëm baca semër. S'ka letra, valla. Po s'pati letra, bishe ka maru punë. Okej, ti qifsha rap tunë e ty e më tisin e qatë kesh, pjellë motrë. Nuk kesh mani, mos shaj njerëz o vllai. Më shau Allah, më shau mu, më shau edhe babalën e shata. Ne, po të shajti më rregull. Po i këtira intrigazi rrot. Rrim punëtanë, rri se do hash në ditë, do hash në ditë edhe s'do dish ka do të dali, o Paul. Në mua. Rri mos hyn muhabete, se do hash një ditë, të shoh shumë shpejt si do hash. Unë mezi po pres që ta hajër. Ua, të pëlqen me unë, ë? Provoj edhe një herë, provoj kot. Po, Po e ka përvu i shoku, i shoku jem, si tu i shoku jonë, se e njohim gjithë, na ka zy gjithë Është shumë presion i thatë ti babale. Ti- Pa vaj. Shumë i Shife, thatë. o. Ki që po I pas blokut në fatikisë se kisha mendë kjo, but anyway. O bale, o, më ka, më, më, më ka shkrujt njoni mu që e njef ti, e njohim gjithë, e njef Albani e Kozaku, thot ti kam ra dhe unë telefonit edhe nuk i del, thot. Ore, s'del më në telefonin da, unë se do të fol këtë burr. Bjeri mor dikush kush e ka numrin e telefonit i bie, po i dolim Po kështu. valla, po më tash ç'a ti bëjmë ne valla? Ç'a të bëjmë? Po jena tu bisedu, o valla. Tema e diskutimit tani është kjo. Po po për çfarë arsye më vaj? Ne duam arsyen. Po merr Shantazhim, valla. merr Shantazhim Donald ose Trumpin. valla ti je me LGBT. Da aty 24 orë ti shash se janë në Amerikë atje. Ti shash tjetrin në Europë në familje, normal që futesh në burg. Nuk je në Shqipëri. Ti thua kari kujt. Në Amerikë o kozak edhe të marrësh foton time ti ta hedhësh aty pa dashur, i them valla më ka hedh foton. Ka vetë fusim mbrenda. Qa thua? E pra, Po neve që në po këtu s'ka bish, ne na ka sharë gjithë Shqipëria, s'kam Nuk janë futur djali. aty brenda. Qa Po janë rregulla tjera atje Rizvan. në Amerikë. Rizvan. Dhe për tim djali. Jo vetëm në Amerikë, po edhe këtu. e. Po bishe, jo më këtu s'kam tenant. S'pa një që për sharë. Po të shash në një kot, po, po tani po të hysh ti babare të shash tjetër nga rrok, do të Këtu shajë. s'bëjnë gjë për sharje, o kos, këtu të vrasin për sharje, kurse atje të fusin burg. Dy gjëra. I di rregulla ti po ti jetë të shaj gjysmën e Shqipërisë o vllai. Po, Ka jo, denoncuar atë e ke bo ti. Se E di. ki bo ti, e i ki sha ti, e atëherë thu janë Gango. çunat mirë, a del i sha prap. Ti ai, unë si shaj njerëz. Bishe hap syt, kaq po të them unë. E, O rëp se rruj majnë e karit. Shife. O komede. Ti i ban ato. Në të Gjysma shifti të mendje, Shqipërisë, kaq. pi dy birra, pi dy birra norga ti, pi dy birra norga ti, e del të sha miletin. Kapin e ditë mileti kanë me të vjerë Majnë për vesh. karin. Majnë karin. Ata që, që e shofim. I futja dy birra Majnë gron kokën ti. e karit. Futi një dy birra norga aty, Agron. Agron. Shif shko maroni punën Edi. Agron e ka emrin, ai e ka bërë Norga. Unë të mija i maroj unë o kosë, s'ma ki maru Bëjmë ti me i mbrapsht. punë e herë. Shif shko në maroni punë, hajt. Birra Ora një, kuqalashe. Mama do të Mirë thua e kësar pi. Krejt zoti valla. Do bëj. I truni, vetëm unë ja gjej telat, asnjëni, asnjëni s'ja gjej. O, as teli karit nuk më duhet. Mhm, Vetëm unë e çmend këtë. Asnjëni se nuk e çmend dot. Mendon As shokët ti e atë. ka 100 vjet Me- me me ta nxjerrin. Mendon ti o kozak. Vetëm unë. Mendon ti. Ale i çokoladë aty të denaros. Sa vjet që i kësaj po të vetëm. O ti, Alban, Ha Glock. po hapi vetë derën ky. Jo, shkova unë o kazak e hapa. Aja vete hapi. Ama s'po ta dhe më bërë më rëp Po shtëpi. vetë marr hapi normal. E ç'a të tha ty? Po vëlla, nuk foli me mu më po vesh ishe të fol me ato, unë i kam pa i sekond në kamerë, i kam pa vetë, po them. Edhe e kam mbyll telefonin, edhe veç kam shku 2-3 mesazhe me ta. Edhe nuk e E ç'a nuk e tha ty? përgjigj më. Hm? Ç'a të tha ty? Një sekond. Blendi. Qa intriganti je më të këshin nga. Jo, jo, intrigant je ti. Na intrigant. O, Intrigant je ti. Me rëp shpije nuk ka ma intrigant Ah, shqiptari. Qa është? Kush është? Ka thëroj historinë Albani dhe djali. Ha? Ja, pa njëri se kak. A do me të lexu unë? Kush është pra? Ore, Vitore, ore, kafsh. Hapesh për qa thot? Jo, se s'duhet për efektit. Po na i lexo ti më dhe nuk du më të lexo. Që Ue, pra, kësa- Alban me kanë arrestu më duket, po telefonoj, se kish dhe s'më shkoj mirë shqip, vëlla. Telefonoj vllai tim, hiqi qafe krejt nëse unë dë dal, se di qa drejt, qa thuri, i them. S'do unë nëse nëse unë s'do dal, do thotë, ha. Po, qa thuri, i them unë, a mos do E, me më të ja. puna, a mos do me të puna i paket cigare, edhe i qesh. Të menova do të bythën e burr. Prandaj Ti the, fika, a the, e kam pa më Alban. një sekond o vëlla. Ti po të pyetën, ti the u prem fytyrë burr. Ore, unë ku e di unë se kush, a janë të arrestuar, burrë, se unë s'e di se kanë kanë shku me Ore ti the parë që unë e pas më këty se të pyeta më the mu. Po, pra, e po, u po, jo, pra, dhe një sekond, do ka zak, një sekond, pra, mu më ka thënë, një minutë, po, tash se edhe këta, mu më ka thënë se i ka shku policia dhe herë tjetër ke shtëpia për kontroll, me i pa karikatorin edhe armën nëse ka qit një fishek. Mm -hmm. Se armën e ka me leje ai. Po e di. Po pra. Pyeti më si ke rob që rrejnë në Amerikë që di. Po, po. Çfarë bëhet? Prandaj Edhe ha, ça thot? Prandaj e fika telefonin ashtu se erdhën mrena u karë, thot, a kupton? Se nga që lexoj këta do me të prona i paketë cigare. E ça i thu ti? Unë i thash pse, a polici ishin? Po, agjent policie. Inshallah rregullohu, nga s'di që të them, thot. Do marrim telefona, do të marrim telefona, do marrim telefonin, i zotit di, kuptoj, edhe Mi ka rrë i herë, më duket që shton pa dashje, nuk e di, në atë moment jo, nuk ka, nuk ka përgjigj më. O Alban, armën me leje, nëse s'ki letra, qëndrim pasaportë Iko lëre të ka bërë dramën duhe jo shoku, gjë shokun ta duhe para punës. Nuk ka shans. Me shkruaj ty mesazhe për të kevat policia brenda shtëpi, e kupton? Se s'ta lënë Po, telefonin pra. dorë atë. Vjen Kështu e që sken. Është la drama. E E ru ka pash. bërë sken la drama, e. Ose thjesht s'u ka hapur derë, ose s'u ka hapur derën, ka shkruar ty në atë moment. Kto s'ka arsye tjetër. Por e kam po unë, si s'ka hap derën. Po kur ka hap derën ai si, po ai polici ato në kamp ka shkruar ty. Si ka marrë shtëpisë ai pikërisht Albanin, që Po s'ka. lëre Ora Albanin që dhe është shok. në, që është në telefon me ta, unë lira është prapër. Ore po, po ka qenë ato të Halloweenit. Kanë qenë ato të Halloweenit o vllai. Por ditë Halloweenit, pesë polic mas dere, Halloween kari. Ere. Mund të vinë edhe 10 atë. Halloweeni. Abracadabra. Ju, ju Ai i dini, jeton në shtete thot njëri që blen armë me kartë identiteti, o vllai. hau. Në Florida kështu, ha? S'ki Ore, shans. i arrestu me herë ti mirë thot njëri. I arrestu një herë ti Alban? Si, si? I arrestu me herë? Jo, inshallah sa arrestohem kurrë. Ai zotëria kur të vjen të thotë mos e luj, se po e lujte tha shkrepa në ulje të ballit. Po, valla, po, e di, po varet ka shumë, ka shumë, ka shumë opsione, o doj. Po i di ti opsionet. Ore, në atë moment që hyn policia, o ban, në atë moment që hyn policia, ti s'munesh me shkrujt asnjë mesazh më. Ama Se këtë ke mone mendjen mas një ti me po shkruajt ti fare, e ma s'ke burr, mendjen rritin e aty, për burgje ti e burr, aman e burr ti e burr. Hmm, Po i ka pas kam kozak me na rruj karin se s'ka fol kush me ty se na rrujt e majnë e karit, a rrat karin, rri me kalamaj këtu natën e çuna. I ka Jo, na rruj jo, karin, pritë, karin, muti. Pse nga të smonë më burrë, pjetë, sa unë më Ja, qarë budalli. po bëj shaka. Qare pa vetësh, sikur më nisa mua, shke bërë. Ja të çojmë. Zvjen më, Hajde thua. na falë. Karin me rob shtëpi, unë të ta lexu një se kam vje zynane sa e kanë kap njërin se në burg si ja uroj kërkujt burg, bro. Falë. Ka i tregoj o vlla. Ka shkruaj më një, vjetër, s'ma ka marr, shkruaj se njëri se e Po njeh ku ti. nga të moshe ti mua, burr, që unë s'thosh Po asgjë. s'ka lidhje me më ka lexoj mesazhin e njonit që e njeh ti Tani Albani. do të themi gjënë çuna gjëni këtu tash. Kur më kanë arrestuar Rri në shokun tënd, Amerikë e njeh edhe ti. o, Ban po. planin kur kanë live, jo arrestuar privat. shokun tënd këtu, Me ja do Më të kanë kanë shkyrë, ardhur pse kanë, i kanë dy palë me njerëzit. apo 8 veta, që as unë nuk e mbaj mend se sa ishin. Edhe të gjithë të rrethuar edhe me hegër në kokë. Edhe më thonë mua mos e lëviz. Edhe i them, Është- ato duke më gjarrët kari, unë du të lëviz. Është Edhe o, nuk o lëviza bale, unë. o, o bale, Edhe është Një kam minutë qenë ti në një kesh, një paletuta të shkutra, kam pas i varse këtu, edhe një orë në dorë. Nuk më kanë lënë të vishe as çarapet, edhe as i gjë tjetër, vetëm më hoqi varsën, më hoqi orën, i hoqën ata. Jo unë. I çuan tek tavolina, më morën edhe direkt në makinë. Ore thash të vesh ndonjë gjë. O vjeni, vjeni, thash, s'ke nevojë të veshësh gjë. O, o bro, po ti je çështje tjetër, o bro, ai s'ka lidhje me ty, o bro. Ti je çështje. Po pra, ti babale mos e krash, edhe çështjen e tate me fare. Aty mirë se s'të kanë marrë me të fut thesin kokë, o babale, mos me të lënë as frymë me marrë me rob shtëpi. S'më arrestu këtu më, keshi. Se këtu Baba, di. se s'të kam pyetur, a, a ka shku ky kesh monit ai muhabeti që do ikte atë ditë? Kujtoje, Ti kush më bet? Në gjyq. kujto, Po, më. gjyqe. Jo, po u, u shty. Valla. Ajo është po. Kush, ora sepse- ishe, le ça u shty. Ore, po, sepse unë i thashë lere, se s'u bo. Se s'u bë. Fali sekond. Për qa për Po ti, a shkove tek ai muhabeti që ti thellë çoj unë, do të çoj unë një paket cigare nga ty? hm? Jo, s'kam shku, bishë, po mos e Pse nuk shkove, do shkove të hënën ti. Të hanën pra kena me ikë. Jo, jo, Po mora do me shkoj këto të hënën. Q8, me këto gjona të Të hënën e parë kisha lënë. Po ka, ka pas dhe robt e I bërtal, po. Po Top Gun, rob ti të fal fiks ti, po ç'a do tham unë tash? Unë shash sa di, shash sa pash o vëlla, po tham mirë është tani s'bona mirë se e thash ku kari bjonde, i vari kari. Fiks si të fol ti. Ai me pas dasht për me bu mu bo virale për kështu këtë e kishte bën live sikur e, E. sikur Po o çuna, ç'a do bën ti Po kjo? jo pikërisht me mu se ka dy ditë që flet s'ka mo, s'ka mo, kam 5-6 muaj që s'fol me ta. Pa pse? Ja. Dior. Jo, thot. Po s'po më rrihet more, nuk e di pse s'po më rrihet more, po. Po jena të hik këtë, pse none jam të hik, se rob se pata men më fut në live, vesh u futa për që të më Ikim pra. Po ikim ç'a do bëjmë më? Të zogë, O, e sa, le sa dërgova ato më mesazhet e kur tamam deri në fund, çaj the dhe Rob, shash ishin, se s'kam folë roman, o vlla, shash tre mesazhe kam folë me ta, o bi. Mrapa i kam ra, i kam shkrujt, i kam ra, Ishte droni më bet. Na bëni follow një, na bëni si follow, na bëni si follow çuna. Por sa do të bën follow tash është dhe bye bye. Që s'bëjnë atë 1200 veta, si s'bëjnë? E kanë e kanë Ja, gjithë gjithë po bëjnë, që s'po bëjnë. E gjithë 1200 veta, gjithë të komentu. Faleminderit, mu më boni vesh një arë. Faleminderit për ju kërë diqona. Po di. Njek një kozakun. Njek një kozakun me me Njek në këtë intrigantin që mirë të sha njerëz. mos na mos na njek një nerë, njek një Are ju gjeni në gjumë, ju gjeni në gjumë, rrini aty na kozakun nga Albani na kesh. Ju t'jeni Shqyr zuatin se si do të shqyr se kozakun të më bë. pasha kozak, se u bë kaq kopat po, pastaj Në tu. Europë s'di ku pa të Se të ka humbur. ngel qefi ty, po Në ti Europë s'di, s'kena po ti rast çfarë shtëpi, ftesë në na Europë- s'na fut live, po pse se kam Normal, dyshimin Motër, ti 2000. unë në gjë këtu. Normal kur i live. gjushe piko Alban, Ja, kur i ja, gjushe rap pik e para motra, ca koshi, Albanin e thot kam thot o respektu, Alban se o është- karder. Jo, ja, nuk kam se me fol të unë për me bë kot tani, e di vetë Kur i Albanin, gjushe s'me piko Alban, kur i gjushe Albano nuk Gjithmonë kam thënë bëni follow, po, bëni si nuk e një bëni follow glokun. Po bëni Se më s'ke glokun lozë follow me më ne, për kokë të o, ke plakës, o valla. nejt. Ta kam nis, ta kam Lozë nis me dy herë tuja. s'ma ke pranuar. Ma vdek familja kurrë, rëp, mos më thuj që ma ke nis live nëse kam pranu se. O, është Ka shans, intrigant. vetëm kur kam qenë të bënë i lojë, në të prit në Vetëm njërin, të pas bërë ka lojë, ardhur. s'ta pranoj dot o vlla. Jo ti. Mirë, më prapë e pranon thu u dal ban po presim Alex. që lojën, dalun, do e mirë. Po jo, s'ka Alban, shans o vlla, s'kurrë. Alban, ka qenë të lujt me tre pythshima dhe ka qenë shumë i zonë, o kupton. Për ne s'ta ka pranu live. Një reglo. Ka Atë i drejt, ka po për qa audiencë. bëj kes morën. Ka të gjithë drejtat e plota. E ikon çuna, ikon s'po rritet më rap. Alban I- iko, na kesh. papal. na. Po bale, jepi Po, jepi ujë balenës, mos harro. Jo, O brother, ti Hajde, sa ke hajde. bërë dënimin dhe më ke mërzit pa Ik, dënimin. s'kena për lojë. I ka babale tani. Po i ti ka- kesh i ka ngelatë, privati, unë nuk e foli kesh. edhe do thosh yes I know. Jeli Por e valla, po Moratri. çi ka se kush është për ide, nuk ka lidhje se kush është. E Po gjuhë. po ta bëjmë Jo, pas bro, pas puma jo, dhe jo, ikë, jo, po shumë si tjerë. arab, vele atër. Kam njerëz, o. As unë s'kam vdekshën rëp. Më keni marrë 5 Mirë, 5 më, lirë, që jo, unë, rrinë jo, me çuna. jo, si pa. Hape lojën e luni, folni lojën sa vlla, mos i folni, mos i folni, Qa loja, se valla, do hape ikun apo? lojën, folni Do iki lojën. sa babalja, do iki babalja. Hajde bëjmë një lojë o bale, kujt të shkuar për ora një. Mirë, a bëjmë lojë kështu. A bëjmë kështu. Kush ka ma pak pikë mill lojën? Po, e, jo, jo, gjuha avion në bishë. Jo, jo, mill lojën s'futet më për stolin. Okej, hajde, e funi deri nga loja, hajde, tek e tek të gjithë. Po. Mos më lejeni çuna më më më, po ça më dalë, jo dalë. Mos të qani bythën, mos të qani bythën hiç, Gjitha. mleni mua të funit. Mos e vrisni lëndët e Kam pritë të zëmë, mos hajt më. Don Delavidi. Që të thënë. Çuna tre piksha, tre pikshat. Ore, kush dali të marr si- lojën e tyre për inat ikin vetëm ose vajlesht. O e kësa pi, Keshmani moram pi. A tash ja do mojmë dënimin a i dhjesim nda. po me rob shtëpi kush del o djali ma legen në tanë Shqipëni. Djali ma byth shpun. Fiks. Kush dali me pak Me live-in për sonte s'futet ma. O XRP. Ma brata. O çuna mos më leni me dal prej live. Keshmanin mora në pyetje. Për 2, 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 për 3, për 5. Në në pyetje. O pëgjins. O bale, o vllai. Ja, loja fundit e ike. Oh, Ika ta marrë në pyetje pak Keshmonin privat. My eyes are red. Ta pys për çfarë gjona për Sensimilia. makinën. Hërmërat. Myte e be o XRP, o ma E rrovi më si unë thot njëri Albani. O e bëja. Po pse unë nuk ka, nuk ka gruaja jeme, burr, as vëllai jem. E harroj thot. Ka O XRP! Ai shpe më rrovi filmi. Po është Vajtë që myte e atrej, atrej ti moj, ti moj zina. Krejt XRP të vije, Vjen dyshe kesh, XRP ma zi, s'ma jam moj unë, zi, kam e moj për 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 punë tjera, jo për... Zoti, si më me të ardhë keq, ai të ka shajti, më, qa keq me ta. O XRP për të vije, Kesh, dyshe me ma më shajt, ndoshta më kanë shajt shumë unë kozak, po të keshin s'ja uroj kujt. Mirë, keq, s'të uron, po. S'ke se me Krejt e Ma, ma ma brava, mirë, dyshe e ma mirë i bëj kesh vet, se sa ti ndodhe. Po s'ma mejna që të vje kaq keq ti. Tani ti, O ti do mi, XRP, o tani karakter! ti do, ti do mi gjetë bythën mizës. A, O sa i babale huligan të ti e vije ti. zhivën e të tollat. Pa një E kena mbledh, bërë po për një telefonin, mbledh, okay. po pse intrigant e vlla. Ma mejna se... E o çuna, Se ki ma beti ti, vaj. o çuna, Gjuni ka babalja, ka Albani të nxjerrim. Po them ja mos ka, mejna se s'ma mejna që O çuna të nxjerrim Një gjynaf Kozakun, ti më vaj. gjitha audienca Kozakut vje ke ne. Nxjerrë Kozakun nga loja. Gjuni ke Albani ke babalja, dali ky bespremi. Ori, po ty të shkërdhef Që ka emrin Keshmonit vërtet, Ja kam cent, shumë cent, pas valla. vetë Kozaku, s'jam fisqi si puna jote, o të qit sa motrën ty, kush ka bërë ty çat kesh. Mua beti Është tash jam unë i funit, unë kam për ta mbyll live. Keshmoni. O kesh. O horri, qa farefisin, 10 vjetë rresht i qifsha të tanë. Listën e dasmës. O kesh. Bloku. Çuna mos Paras mirë të në funit. Del nga loja kush është i funit që ta dini. Çuna burra ka sa gra, dorez në fund kush ka. Nxirrne këtë, nxirrne Dorez në këtë. fund kush ka. Rruj më da. Unë i del për lojë ti, të ta dini. Dunë me të bëtë dëm, dunë me të bëtë shem. A kemi në dorez blokun, në dorez në gjë, kështu Mos për ta? më le me Jo, a? dal për i loje të kam vlla. Po babale, A, ka marrë informacion që dunë ta bëjmë qemu këtë keshmonin. kush do ta bëj shembull? O Evi. O Evi, keni dorez si si pa dashi? Unë s'kam, unë s'më. Dunë ta bëjnë shemu. Evi. Jo vlla s'ka. Ja, asnjë s'pas ka? Okej. Ma shem të po dola unë i funit, vajli është. Jo si dihet Alban, në po fund. shumë ke ra Alban Nikolli, shne që s'gju më po. Ku është gjune? Pra dhe pra në gjynë i gjë, që? Ah, këto do që me dal. Evi. Kjo, kjo pjesë tjetër. Çile di pa doreza. I ka ikë njerëz në gjuhë valla. Ka ndrru A dhe ora. thash po. Dolën fjalët e tuaja kesh. Henane motër për këta, kjo është intriganti më i madh i shqiptarisë. E është ora 2, 40, 2, 43, 40 është se ka E, o ndrru. çuna, o çuna, o, o Albana, s'ke njëri ta nxjerrim t'ja marrim edhe audiencën dali edhe jashtë. A të shkrujtën aty në Whatsapp, ty në njëni, ja. U më mu Ore, për të nxjerrë atë të nxjerrun të gjithëve, si ty kesh si kozakun si të gjithëve. A disa pjesë me, Mu. keshmoni, ja.